Lajme, ndër të tjera do të ndiqni. 55 të sëmurë që ka nevojë etike për shërbimin e dializës në spitalin e Gjirokastrës përballën me kushte skandaloze. Investimi më i fundit në to është luajtja me biçera. Universiteti i Qerem Çabej në Gjirokastër vitin e ri akademik do ta nisë me 3 deg më pak, shkak bëhet mos regjistrimi i asnjë studenti në këto deg. Sa e rrezikuar është Gjirokastra nga tërmetet është pjesë e një studimi sismik nga Instituti Kërkimor Gjeologjik Italian. Studimi u nis nga Gjirokastra pasi është një vend që mburet nga UNESCO. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Tetor. Ju përshëndes shikues të televizionit Kanal 7, jeni duke ndjekur edicionin informativ. 55 të sëmurë që ka nevojë etike për shërbimin e dializës në spitalin e Gjirokastrës përballen me kushte skandaloze. Investimi më i fundit në të është lyerja me gëlqere. Reparti dializës në spitalin Ronaldo Mernishane në Gjirokastër gjendet aktualisht në kushte skandaloze. Suva të rëna, lagështinë të gjitha muret, është kjo pamje që të ofron ky reparti i rëndësishëm për 55 pacient nga qarku i Gjirokastrës, por edhe nga Saranda. Ndonse është ngritur shumë herë si problematike, vetmja ndërhyrje ka qenë lyerja me gëlqere. Krahas kushteve skandaloze, pacientët ndeshen edhe me problematika të tjera në repartin e dializës si mungesa e transportit për sëmurët që vijnë nga rrethet, si dhe mjekëve specialist. Ata pohojnë se kanë të pamundur të udhtojnë me linjat urbane, kështu që detyrojnë të faturojnë taksi, ndonse të ardhurat financiare kanë të pakta. Për mua problematika më kryesore është transporti. Zonja ministër na ka gënjer 200 herë, më fal. Jo një herë, 200 herë. Edhe kryeministri ka thënë të them stacionit e News 24 do bëjmë dializën në Sarandë, dimër verë në njësim muzinën. Tani për momentin, nuk flas dot se këtu tani kanë sjell një drejtor shumë të mirë, shumë punëtor. Është e vërtet, punon, por dializën ka të ditë, prishet ashensori më ngrin groja. Qa të bëj? A i interesohet bën, po shteti do të vërtoj. Të na bëj dializën në Sarandë, jemi më shumë si numër. Sa veta jeni ju që vini nga Saranda dhe Meri? Mbi 15, po kemi dhe filatin që kemi Janinën, që vjen në filatin Janin, ne bëhemi mbi 20, ne jemi më shumë se në Gjirokastër. Pse e bën këtu? Një në sa vite? 3 herë në javë. 3 herë në javë? Po, 3 herë në javë. Më ngrin groja, më bën, do thuash ti e ke marrë raportin paraplegjik e ka marrë, po me mundim të madh, me shejtan, po këtu ka mundes të mjekëve specialistë? S'kemi mjek, kemi një doktoresh këtu, po i kanë dhënë dhe pathologjinë. Qa të bëja, të ndahet në mes? Pathologji, urgjencë, edhe dializë. Është gjuna. Dhe ajo njeri është, vaj si mosha jote. Ne do në doktor këtu. Këto janë, ato si kaki. Ka qëtyrje që i bon një instanca? Transportin e të sëmurve, do t'jap një estradë. Këtë shkurani ku të doni, unë jam Kujti Malika e me emër. Nga Saranda, vjen një makinë si këgjipi. Kam koja, kam thënë ministrës, që kam shkruajtur, a i ke një sëmur që kish një veshkë. Ju prish veshka dhe tani ka marrë makinë, edhe sjell të sëmuru dhe merë 320.000 lekë në muaj, dhe ri bën se hirë ministria. Bën pazar, e kuptoni, ku ka rritë shteti, a i sëmur, fiton parat. Në vend të zgjidhjet të sëmurve transportin, të bëj aleancë me taksit, të bëj aleancë me autobuzët, me furgonet. Vi 2 orë me këm, e vjeti vit që vi këtu, vetëm unë burë vi me këm. I kam thënë drejtore të tërë, nuk vën makinë. Ka mundësi që të ci pa veshka të ci me këm, asin zgjidhje. Nuk e di se shtetë të shki, që të eci një i sëmur, të bësh dializë gjithë ditë jo ditë po, e të ecish me këm, nuk di. Mungesa e mjekëve këtu
specialist si a dilni, a keni mjek këtu? Po mjekët, po s'kemi doktor, jam ka ngritur ka që herë çështje. Duhet doktor pa tjetër për ta. Këtë do të vizitosh, ku të vizitoj? Ato mjekë janë, bëjnë atë punë që i takon, edhe ikim. Sa pacienti jeni të gjithë jo këtu? Bëhemi 50 e capë. 50 e capë. Po kushtet si ju duken, lajmë vështira? Kushtet janë mavri, sigur janë stallat e derrave. Ja kështu janë. Këto kam dhe këto të tomë. Nuk e di që shteti është gjina, se një sëmundë. Cila është shpirja që i bëni shtetit jo? Zgjidhja më janë të marri masat. Tirja. Të marri masat, të rregullojnë. Jo sot e jo nesër e vajta 10 vjetë. Ish gjë s'bëj. Ju kanë mashtruar vetëm Vetëm për të tallur. Vetëm për të tallur. Turpi i botës, nuk ras në Sirisë është kështu. Këtu. Ikni brenda shini dhe sa e thoni ka të drejtë se mund ta s'ka. Do diu të thonë. Nga vini, zotri? Nga jeni, nga të bilena? Të vëllë fshat. Me çfarë si unë i burim këtu? Me taksi, me të rastit këteja. Po, ju dalin shpenzimet? Dalin ato Me ka. pension, jasës në shinë jo vajzë. Një pension që marrja e leo tepe lërë bënsh, se jam a fshatit, do njëre gjysë në të këshme këmë, e le atje. Sa vite keni zonë? 4 vjetë. Po, çfarë kërkon? Ne kërkojmë vetëm transportin, këtë. Asë një gjithë duham. Kjo që nazuri do të heqim, vetëm transportin. Po, mungesa e mjekve këtu që nuk ka mjek në shqetëson? Po në shqetëson, po këto janë gjerat shtetit, si janë për neve shtetit vërdorën mjekësi. Mos i zë goje se janë dirë këtu. Hiq vetëm i fermerët edhe të tjerat i ke. Shërbimin e keni të mirë nga i fermerët? Shërbimin e kemi shumë të mirë nga i fermerët. Mjek nuk kemi fare. Po kushtet si ju duken? Kushtet? Kushtet çka? Çfarë kërkoni ju që të ketë ndërhyrë? Ne duam doktor njëherë, s'kemi doktor. Mjek, s'kemi mjek. Ishte të themu pasarit të tjerat. Mirë është që të vini brenda të shikoni edhe të pyesni. Kaq. Po për mjekët, çfarë është diskutuar? Po nuk ka mjek, s'ka shteti mjek. S'ka shtet, Jo. Se ka për detyrë një mjek e që kemi, nuk e ka për detyrë të vinë dializë. Po ju si ja bëni kur duhet të konsultoheni me Ku shkoni? E gjë ku ku shkojmë, ja vemi atje, po patë mundësi vemi, po s'patë mundësi. Se duhet t'i paguani vetë shërbime? Po jo për të paguar vetë, po ja duhet vesh të mjeku me kam këtu që duhet kemi nevojë, për na ulet e si na bën na ndihmojnë infermerë se në mjek nuk kemi. Në repartin e dializës në Gjirokaster vinë jo vetëm pacientë që arku Gjirokaster si përmet me malia e këlqyr të Pelen, Dropull, Lipov, por dhe 20 të sëmur nga qyteti Sarandës. Këta të fundit në munges të këtij reparti në qytetin respektiv janë të detyruar të përshkrojnë kilometra rrugë për të marrë shërbime mjekësore, edhe pse shumë herë politika ka për premtim se ky repart do të jetë edhe në Sarandë. Universiteti e Qerem Çabej në Gjirokaster këtë vit akademike nis me 3 dek më pak. Shkak bëhet mos regjistrimi asnjë studenti në këto dek, ndërkohë detajet i jep kronika. Universiteti më i rëndësishëm në jug të vendit, i cili këtë vit mirëpriti 260 studentë startoi me 3 dek të mbyllura, bëhet fjalë për dekën matematik fizik, gjuhë italiane si dhe teknologji informacioni, pas një student të regjistruar, duke sjellë rrjedhimisht mos hapjen e tyre. Dekët e cilat më të preferuar nga studentët mbetet infermeria dhe fakulteti ekonomik. Sipas vëndës rektorit janë idhine vendosja mesatare 7.5, ka sjellë një numër të ulët të regjistrimesh në dekën e mësuesisë, ku sipas tij dhe në dekë të tjera si histori, gjeografi, gjuhë dhe letërsi, do të kenë shumë pak student, 2 deri në 5 studentë regjistruar. Mëtej zoti Dinat thotë se është mbyllur dhe faza e dytë e regjistrimeve dhe pritet që në fazën e tretë të ketë më shumë studentë të regjistruar në Universitetin e qytetit të Gurt. Aktualisht për universitetin tonë regjistruar 260 studentë, që do të thotë me vitin e kaluar po kthoi jemi në të njëjtat nivele. Me thënë aty. Ajo që ka përparësi më shumë janë dega infermerisë, që aktualisht janë regjistruar 60 studentë, po në fakultetin ekonomik situata është e përmirësuar ndjeshëm, me thënë dhe në gjitha programet 2 vjeçare ka filluar dhe një rritje e regjistrimit të studentëve. Ajo çka vjet në duke është numri i ulët i regjistrimeve në degët e mësuesisë. Po kjo nuk do të thotë që programet e studimit nuk do të funksionojnë. Aktualisht që ne flasim, jemi në një situatë të tillë që Universiteti i Qerem Çabej Gjirokaster do të funksionojë si vjet me 3 fakultete, me të gjitha programet e mësuesisë do të jenë funksionale për vitin akademik. Ajo çka mendohet që të mos funksionojë janë pikërisht ato programe që dhe vitin e kaluar nuk funksionuan, si matematik, fizik, teknologji informacioni dhe gjuha italiane, nuk kanë funksionuar vitin e kaluar, por dhe si vjet mendojmë se nuk do të funksionojnë. Ndërsa gjitha programet e tjera do të jenë aktive, do të funksionojnë. Pra, hapet numri, fillon procesi mësimor në datën 14 Tetor, ditën e hënë, kështu që
të gjitha programet e studimit të mësuesisë për arsye që ju tham do të jenë funksionale. Ajo çka është për të theksuar fakti që mesateria 7.5 ka ndikuar në rënien e numrit studentëve, mirë po ka përmirësuar cilësinë e ardhjes studentëve në këtë program e studimi të fushën e mësuesisë. Shpresojmë sepse është dhe raundi i tretë i regjistrimeve. Kështu që të gjitha të maturantë, të cilët nuk janë regjistruar akoma, fillon raundi i tretë javës që vjen datën 14. Nga data 12 deri në datën 14 ata kanë të drejtë të aplikojnë përsëri për raundin e tretë dhe vazhdojnë procedurat e regjistrimeve në periodat në vijim. Gjithashtu është për të theksuar fakti se regjistrimi i studentëve në programin e studimit ciklit të dytë deri në datën 1 tetor përfundon procesi i aplikimit të regjistrimeve. Dhe aty kemi një trend të regjistrimesh në rritje sepse aktualisht studentët tani kanë marrë diplomat dhe po vinë dhe po regjistrohen. Universiteti Gjirokaster po hum interesin e dikushëm të studentëve shqiptar për diplomuar në këtë universitet. Çdo vit numri studentëve që ndjekin studimet cikli bachelor apo master është në ulje. Saktësisht vitin e kaluar Universiteti Qerem Çabej përpriti 315 studentë, ndërsa këtë vit shifra është në 260. Legjislacioni në fuqi në fushën arsim parashikon një dek studimi të mos mbyllet, duhet që grupi të ketë 10 studentë regjistruar, ndërkohë që Ministria e Arsimit po synon që këtë numër ta çojë në minimum 20 studentë në një grup gjatë ciklit të parë dhe të dytë të studimeve. Për vendimi ku parashikohet ky ndryshim i cili pas diskutimeve të aguk të universitetit të ndryshme në vend parashikojnë të kalojnë për miratim qeverisë. Sa e rrezikuar është Gjirokastra nga tërmetet, është pjesë e një studimi sismik nga Instituti Kërkimor Gjeologjik Italian. Studimi u nis nga Gjirokastra pasi është një vend që mbrohet nga UNESCO. Gjirokastra, një vatër e përhershme e tërmeteve, është bërë dje pjesë e një studimi mikrozomit sismik. Ky studim, zhvilluar në stadiumin e qytetit Gurt nga Instituti Kërkimor Gjeologjik Italian CNR IGG në bashkëpunim me Universitetin Politeknik të Tiranës, synon analizën sismike të Gjirokastrës, tërmetet të cilat kanë qenë prezente kohët e fundit. Sipas përfaqësuesit të Institutit Kërkimor Italian Marco Mancini, Gjirokastra u zgjoh si pjesë e këtij studimi për shkak të vlerave arkitekturore dhe historike që mbahet. Gjithashtu Mancini ka pohuar se kjo analizë dhe përfundimet që do të dalin prej saj do të vlejnë shumë dhe do t'i shërbejnë institucioneve përkatëse si bashkisë dhe emergjencave civile. Atëre, jam Marko nga Instituti Kërkimor Kombëtar Italian, që quhet CNR, IGAG. Jemi këtu në kuadër një projekti, një bashkëpunim bilateral midis Qendrës Kërkimore IGAG pra CNR të Italisë dhe Universiteti Politeknik të Tiranës. Kemi ndërmarrë këto studime, që janë studime të mikrozonimit sismik. Do zhvillohen në qytetin e Gjirokastrës, pasi këto studime shkojnë për qytetet që janë më të ndjeshme ndaj efekteve nga tërmetet. Sigurisht se Gjirokastra është një qytet që hyn tek tërmetet, hyn tek qytetet që kanë një aktivitet lart sismik, atëherë bëhen këto studimesh. Këto studimesh me aparaturat tona gjeofizike që kemi, pra me një aparaturë gjeofizike dhe gjeoteknike, mundohemi që të karakterizojmë sjelljen që ka terreni, pra sjelljen që ka trulli në momentin që ndikohet pra influencohet nga një tërmet. Okej, atëherë kemi zgjedhur Gjirokastrën për vetë faktin në fillim sa për arsye, domethënë që ishin të karakterit sismik për tërmetet, nga ana tjetër janë zgjedhur dhe sepse është një vend i mbrojtur nga UNESCO, ka përmbajtje të fortë arkeologjike, arkitekturore, historike, që janë gjithë aspektet që grupi vetë kërkimor i CNR-s IGAG ka një eksperiencë të gjerë për këto lloj qytetesh, pasi kanë punuar në shumë qytete arkeologjike në Itali, sidomos në Rom. Dhe janë pikërisht këto produkte që pra kush produkti final do jenë hartat e mikrozonimit sismik, do jenë këto harta të cilat i nevojiten jo vetëm bashkisë por dhe qytetarëve të Gjirokastrës, pasi me saktësi do përcaktojnë truallin, pra zonat e trullit që do jenë më të ndjeshme ndaj tërmetit. Dhe nga ana tjetër kuptohet mbi këto harta mund bëhet planifikimi urbanistik i qytetit, mund të figurohen dhe objektet që do jenë më të ndikuara nga tërmetet, dhe nga ana tjetër mund t'i vlen dhe i vlen patjetër shumë dhe planit të emergjencës civile, pra dhe vetë emergjenca civile. Sigurisht se tham, kemi zgjedhur 3 qytete, qyteti i Gjirokastrës, patjetër, qyteti i Beratit dhe qyteti i Durrësit. Këto janë 3 qytete që kanë një rëndësi, si nga pikpamja e tërmeteve, pra sismike, ashtu dhe nga pikpamja arkeologjike, historike që ato mbartin, dhe monumentet e rëndësisë veçantë që kanë. Gjirokastra e Beratit pastaj janë të mbrojtura edhe nga UNESCO, kështu që janë 2 qytete me rëndësi shumë të veçantë. Nga ana tjetër kemi edhe qytetin e Durrësit, që qëndoi ky projekt pikërisht në momentin që ndodhi dhe tërmeti, para kohësh ndodhi dhe tërmeti dhe është
janë pikërisht të lloj studime që nevojiten për të studiuar dhe për të siguruar qytetarët dhe objektet ndaj rrezikut që i shkaktohet nga tërmeti. Projekti do vazhdoj deri javën tjetër, fillimin e javës tjetër, pra jemi 10 ditë me kolegët, ishte një projekt 2 vjeçar që mbyllet në fund të dhjetorit të këtij viti. Dëshira është që ta vazhdojmë këtë projekt, pasi këto janë studime që duhet vazhdojnë kohë, duhet dhe thellohen. Kështu që nëse do të mundësia që ndihmohemi me fonde për kërkimin shkencor, nga qeveria apo nga vetë bashkitë ose ndryshe kërkojmë që të krijojmë dhe bashkëpunime në kuadër të projekteve europiane, që këto lloj studimesh të ndërmarrin dhe të marrin hovë për gjitha qytetet e Shqipërisë. Pas qytetit të Gjirokaster, studimi mikrozonit sismik do zhvendoset në qytetin e Beratit dhe Durrësit dhe do zgjas 10 ditë. Këto studime vinë në vëmendje pas tërmetit të 21 shtatorit, që goditi Durrësi me 8 ballë dhe Tiranën me 7 ballë, ndërkohë shkaktoi panik dhe dëm materiale tek qytetarët. Rreth 1528 objekte të dëmtuara dhe 50 banesa të shkatëruara plotësisht ishin pasojë e tërmetit më të fuqishëm të 30 viteve të fundit. Të dhënat e thellësisë së vatrave të pas goditjeve të tërmetit të 21 shtatorit dëshmojnë për aktivizimin e tegelit tektonik midis mikropllakës së Adrias dhe pllakës euroazatike, ballin e së cilës e ndërton orogjeni shqiptar. Zona bregdetare e Shqipërisë është një nga rajonet më të ekspozuara ndaj rreziqeve sismike në Shqipëri. Gjatë saj, brezi më i fuqishëm i tërmeteve i quajtur brezi Adriatiko-Jonian ndiqet në të gjithë shtryrjen e saj. Përqendrohemi në këto momente në zhvillimet më të fundit që vijnë nga rajoni dhe bota. Kryeministri grek Christos Mitsotakis i kërkoi sot NATO sërish patrullimin në detin e Egjeos pas kërcënimit të presidentit turk Recep Tayyip Erdogan për të hapur portat e Europës më shumë se 3 milionë imigrantëve. Mitsotakis, i cili do të takohet me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg në Athinë, thekson përshtypjen se do të kërkonte gjatë samitit të ardhshëm të NATO-s në dhjetor në Londër për aleancën dhe vendet e tjera anëtare të rrisnin praninë e tyre në detin e Egje. Më shumë anije, ai u shpreh për zgjerimin e misionit të NATO-s në jug të detit të Egje për të mbuluar një shtrirje të gjerë të kufive detar të vendit. Greqia shqetësohet nga kërcënimi i presidentit turk për të dërguar 3.6 milion emigrantë në Europë në përgjigje të kritikave europiane kundër ofensivës turke të ndërmarrë në veri lindje të Sirisë. Kryeministri britanik Boris Johnson, homologu i tij dhe andes Leo Varadkar konfirmuan se parashikon një rrugë drejt një marrëveshje të mundshme për çështën e kufit irlandez, njoftuan ata në një deklaratë të përbashkët pas një takim për Brexitin. Në javën e tretë të datës së parashikuar për daljen e Britanisë së Madhe nga Bashkimi Evropian, dy drejtues theksuan se kishte filluar një diskutim konstruktiv në fund të një takimi në Birkenhead, në veriperëndim të Anglisë. Pavarësisht disa ditëve diskutime tekniku për kufirin irlandez pas zhvillime të mëdha, dy drejtuesit vazhdojnë të besojnë një marrëveshje është në interes për të gjithëve, sipas një deklarate të përbashkëte të publikut në përfundim të një takimi në veriperëndim të Anglisë pranë Liverpoolit. Presidenti francez Emmanuel Macron i kërkoi Turqisë të jepte fund sa më shpejt jetë e mundur ofensivës së saj në Siri, që rrezikon ndihmoj shtetin islamik në rindërtimin e kalifatit të tij. Dënoi me forcë ofensivën ushtarake të njashme në Siri dhe i kërkoi Turqisë të japi fund sa më shpejt jetë e mundur, deklaroi Macron në një konferencë shtypin në Lyon. Kjo rrezikon të ndihmoj shtetin islamik në rindërtimin e kalifatit të tij. Kjo është përgjegjësi që merr Turqia, shtoi ai. Parisi i thiri sot pasdite ambasadori i Turqisë në Francë. I pyetur nga Radio Franca Info, ministra franceze e ushtrisë Florence Parly nënvizoi se Parisi kërkon që Turqia të heqë dorë nga kjo ndërhyrje. Turqia është një aleate e NATO-s dhe ka një mundësi që kemi bisedime në këtë vend shumë të sinqerta, shtoi ajo. Ajo që ne dëshirojmë të marrim është që Turqia të ndërpresë të ndërhyrjet e heqë dorë. Kjo është ajo që i kanë kërkuar ambasadori i Turqisë në Francë. Gjithsesi i kuptoni interesat e sigurisë së Turqisë, por duhet të ndërpresë këto sulme, tha ajo. Kancelari gjerman Angela Merkel premtoi zero tolerancë kundër urrëties një ditë pas sulmit kundër sinagogës në Halle, ku mbeten të vrarë 2 persona. Përfaqësuesit e drejtësisë duhet të përdorin të gjitha mjetet ligjore për të luftuar urrëtien. Dhugëna nuk do tolerohet, tha kancelarja gjatë një fjalim përpara përfaqësuesit sindikatës së uzinës së metallurgjisë IG Metall në Nuremberg. Një sulm i dyshuar ekstremist i krahut të dia synon një sinagogë me anë dhe pajisje eksplozive në qytetin lindor gjerman Halle, shkaktoi 2 të vdekur dhe të paktën 2 të tjerë të plagosur. Një sulm vendosi pajisje eksplozive artizanale pranë sinagogës dhe u përpoq për të hyrë në të, tha mburimet e sigurisë PDP-an. Një grua qellua për vdekje jashtë sinagogës të mburimet. Mediat lokale raportojnë se pasi sulmuesi nuk arriti të hynte në sinagogë, një granatë ose një pajisje shpërthyese improvizuar u hodh në një varrezë ebraike. Duke lënë pas zhvillimet nga rajoni dhe bota, vijojmë sërish me informacione në vend. 14 saldator kanë përfituar nga projekti nxitjes së punësimit për t'u aftësuar profesionalisht. Tregu i punës ka treguar që ka nevojë për të tilla profesione.
Ka nisur sot në Gjirokaster formimi profesional për 14 saldator, përfitues nga projekti nxitjes së punësimit në këtë qytet. Promovimi i VKM-s 162 konsiston jo vetëm në aftësimin e punëkërkuesve të papunë, por edhe shpërblimin me vlerë monetare për këtë kategori, e cila shkon nga 6.500 lekë të rinj. Sipas drejtorit të zyrës së punësimit në qytetin e Dgurt, Edi Pesha, kjo është një mundësi për qytetarët për t'i aftësuar dhe për t'i bërë të përshtatshëm për tregun e punës. Po sipas tij, profesioni i saldatorit është një prej më të kërkuarit në rajon dhe për këtë arsye duhet vëmendje e duhur. Po sot bëm promovimin e një prej VKM-ve, VKM 162, e cila është për formim profesional. Shteti shqiptar për të nxitur formimin profesional të punëkërkuesve të papunë, sidomos atyre që janë në vështirësi ekonomike, nga pagesa e papunësisë, nga ndihma ekonomike ose punëkërkues afatgjat, përveç që nuk paguajnë për formimin profesional, por shteti i shpërblen dhe me gjysmën e pagës të pagesës së papunësisë. Ata marrin 6.500 lekë të reja në muaj, dikush që do të jetë larg mbi 2 kilometra i ribursohet dhe udhëtimi. Dhe kjo është një nxitje që u bëhet këtyre personave që të kenë një mundësi më shumë për të aftësuar dhe për të bërë të përshtatshëm për tregun e punës. Sot filluam me 14 prej tyre, të cilët në profesionin e saldatorit është një profesion i kërkuar në rajonin tonë, nëpërmjet ustatçimit. Ata do të mësojnë këtë profesion të bukur dhe besoj të vlefshëm për tregun e punës. Ne shpresojmë që pas përfundimit të kursit ata të jenë të gatshëm për të akomoduar në vende pune të tilla. Shoh që kanë dëshirë, janë një pjesë e mirë, janë të rinj, të cilët kanë ardhur në zyrat e punës, kanë kërkuar vende pune, ne i trajtojmë në këtë program të nxitjes së punësimit. Nga ana tjetër, Sulo Mucobega, drejtori i zyrës së formimit profesional në Gjirokaster, tha se në fund çdo kursant do të pajiset me certifikat, e cila është e vlefshme jo vetëm brenda Shqipërisë, por edhe njihet nga vendet e Bashkimit Evropian. Dhe kjo sipas tij nuk është një thirrje që këta profesionistë largohen nga vendi, pasi Gjirokastra dhe çdo qytet tjetër në vend ka nevojë për kontributin e tyre. Për të promovuar dhe për të reklamuar vendimin e qeverisë, vendimin numër 162 që ka të bëjë me pagesën e kursantëve të papunësisë. Dhe më tepër kemi ardhur për t'i informuar kursantët që duhet patjetër ta frekuentojnë çdo ditë kursin, sepse qeveria mbi bazën e pjesëmarrjes këtu i paguan kursantët. Krahas kësaj, që kjo ishte një kompetencë e drejtorit të zyrës punës, edhe unë si drejtues i qendrës formimit erdha që ta promovonin të dy bashkë, por edhe për t'u thënë kursantëve disa fjalë, disa mendime që jo të gjitha i dinë. Në fund fare, çdo kursant pajiset me një certifikat. Pajiset me një certifikat, që kjo certifikat njihet jo vetëm brenda Shqipërisë, po kjo certifikat njihet pothuajse në të gjitha shtetet e Bashkimit Evropian. Dhe kjo nuk do të thotë që ne do bëjmë thirrje që kursantët të largohen nga Shqipëria, sepse Gjirokastra, Shqipëria ka nevojë për specialistë të tillë, por që në fundit është një dokument zyrtar i miratuar nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë që njihet në Shqipëri dhe në ardhja këtu bashkë me Edi Peshën do të thotë që ne kemi një koordinim veprimesh, një marrëdhënie pune që pa njëri tjetrin nuk bëjmë. Sepse të gjithë regjistrohen të papunë tek zyra e punës. Është zyra e punës ajo që i dërgon kontingjentin tek qendra e formimit profesional. Pra, kjo është bashkërendimi i punës dhe jo më kot ne kemi ardhur të dy këtu, sepse nuk bëjmë, qendra e formimit nuk bën dot pas zyrën e punës. Edhe zyra e punës, nëse ne nuk hapim kurset, nuk e zbaton dot vendimin 162. Kjo është fakti që ne kemi ardhur të dy bashkë. Çështja e punësimit në Shqipëri është kthyer shpesh në një bumerang të politikave qeveritare. Çështja e punësimit në Shqipëri është kthyer shpeshherë edhe në bumerang të politikës, ku qeveria pretendon për rritje të punësimit dhe opozita shqiptare për të papunë. Përballë shifrave zyrtare të Instat ku flitet për rritje të punësimit, përgjatë këtij viti qëndrojnë ironikisht numri i lartë i shqiptarëve që zgjodhin të ikën nga ky vend. Vijmë këto momente me parashikimin e motit, ku grafika na prezanton parashikimin e motit për ditët në vijim.
Gjirokaster.online. Faqja e zërit ton të përbashkët. Mjafton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokaster online. Mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minut pas minute, emisione, kronika, shtypi i ditës, fotolajm, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokaster.online. Ajo që ju duhet. Zëri joni përbashkë. Me parashikimin e motit e kemi mbyllur dhe këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkëmirëpafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.